Lufta në Ukrainë ka vënë përballë njëra tjetrës, superfuqit për dominim global. Këtë të hënë, anijet luftarake ruse janë nisur për të marrë pjesë në stërvitjet e përbashkëta detare me Kinën. Dy vendet kanë zhvilluar vitet e fundit një aleancë më të ngushtë ushtarake dhe ekonomike me njëra tjetrën. Rusia ka sanksionet e forta për shkak të pushtimit të Ukrainës, ndërsa Amerikanët dhe Kinezët janë duke zhvilluar një luft të ashpër tregtare me njëri tjetrin. Ministria Ruse e Mbrojtjes tha se stërvitjet e përbashkëta do të zhvillohen mes 21 dhe 27 dhjetorit në detin e Kinës lindore, me qëllim forcimin e bashkëpunimit etar mes Moskës dhe Pekinit. Vetë zona ku do të zhvillohen stërvitjet është me rëndësi në arenën ndërkombëtare, zonë cila është kthyer disa herë në vatër tensioni mes Kinës dhe Amerikës. Dikur aleat gjatë luftës së ftohtë, Kina dhe Rusia janë afruar sërish vitet e fundit si pjesë e asaj që e quajnë marrëdhënie pa kufi, që sipas analistëve ka në qendër kundërpeshën ndaj dominimit global të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kina ka refuzuar të kritikoj pushtimin e Moskës në Ukrainë, duke fajsuar Amerikanët dhe NATO-n për provokimin e Kremlinit. Rusia, nga ana tjetër, ka mbështetur fuqishëm Kinën në tensionet që ka me Amerikanët për Tajvanin.